Zoti Daci, ju përshëndes dhe gjithashtu ju falenderoj që pranuat ftesën. Përshëndetje, kënaqësi edhe nga ana ime që të komunikoj me ju dhe me ndjekësit e raporteve. Zoti Daci, në shkrimin tuaj që është publikuar dhe në shqiptarja.com, e keni përcaktuar këngëtaren Dua Lipa si përfaqësuese brezit të artë shqiptarëve të diasporës. Çfarë do të thotë kjo? Në fakt, shkrimi im kishte dy qëllime. Së pari, shqiptarët dhe Shqipëria duhet të jenë mirë njohës nda gjitha tyre talentve, cilat një pjesë e konsiderushme kanë edhe famë botërore, që kanë një ndjenjë patriotizmi, por kanë edhe një dëshirë të madhe për të pasqyruar dhe për të reklamuar Shqipërinë dhe bukuritë e saj në nivele botërore. Mora si shembull Dua Lipën, për fakti sepse Dua Lipa është një ndër popstaret më të famshme në nivel botëror. Ajo në faqen e saj të Facebookut ka rreth 17 milion ndjekës dhe her pas here ajo publikon pamje nga Shqipëria dhe tregon që kalon pushimet në Shqipëri. Në fakt, Dua Lipa me të ardhurat e saj dhe me pasurinë që ka, në thojza mund t'i kaloj pushimet edhe në hënë, edhe në vendet më luksoze të botës, por ajo dëzef që t'i kaloj pushimet në Shqipëri dhe ka dhe një domethënie tjetër për këtë shkrim që kam bërë unë. Ajo shikohet në një vit të fundit duke kënduar, duke kursyer me një këngë tradicionale shqiptare. Çfarë ka ndodhur me shqiptarët nga vitet 90 deri në sot? Pjesë e migracionit ishte fakti që shumica e shqiptarëve pothuajse ndjeshin një farë inferioriteti me gjithçka që ata kishin të qenë shqiptar në fillim viteve 90 dhe ndoshta këtë e lidhnin edhe me zhvillimin e botës perëndimore në atë të cilën ato patën qasjen e tyre fizike dhe vendosën që të jetonin. Ndërsa tashmë ne kemi kuptuar që pikërisht me elementet tona më të mira që kemi si shqiptarë, me kulturën tonë, me traditën tonë, jo vetëm që nuk duhet jemi inferior, por tashmë jemi një objektiv i mrekullueshëm edhe për kulturat dhe për popujt e tjerë, cilët ka një dëshirë të madhe që ta zbulojnë dhe ta vizitojnë Shqipërinë. Gjithashtu ka dhe një qasje tjetër pra aq mjaft interesante që ka të bëjë me dy kultura. Me kulturën e tash quajtur me VIP që jetojnë në Shqipëri, që s'kanë emigruar asnjëherë, dhe me pjesën e diasporës, cilët Dua Lipa sigurisht për fajet doshta dhe të mediave shqiptare është vetëm maja i icebergut, sepse në 30 vitet e fundit është një gjeneratë e artë shqiptare që i shkëlqejnë dhe gjitha profesionet dhe në të gjitha fushat që ata kanë vendosur dhe kanë vendosur impenjimet e tyre dhe kanë punuar dhe vazhdojnë punojnë, është fakti që kryesisht ato që vinë nga diaspora nuk kanë tendencën dhe manin për të demonstruar luks, për të demonstruar hotelet me 5 yje, për të reklamuar ambientet luksoze, por si thua kanë atë nostalgjinë e gjërave tipike tona shqiptare, gatimin tradicional shqiptar, detin e mrekullueshëm të Shqipërisë ashtu siç është. Dërsa vipa shqiptare dhe videoklipe që bëjnë shpesh duan të demonstrojnë luksin, ndoshta ndonjëherë dhe surreal, jo real në jetën e tyre. Pra janë dy botë të ndryshme, por që sigurisht të gëshetuara së bashku përmojnë atë që tashmë është Shqipëria 2023-shit. Shqipëria ju ka borxhe këtyre personazheve si Dua Lipa, e cila në fakt nuk është se kërkon para apo ka kërkuar privilegje për të dëshmuar se shqiptar dhe për të reklamuar vendet e mrekullueshme të Shqipërisë. Shqipëria duhet të jetë lumtur për këtë brez të artë, kam thënë në shkrimin tim që dikur thuhej që diaspora e Armenisë është edhe më e rëndësishme se sa vetë Armenia dhe e njëjta gjë pliti edhe për diasporën e Izraelit ose të hebrejve. Mendoj që sot pak a shumë një krahasim i tillë mund bëhet edhe për Shqipërinë që përveç faktit miliarda dollarë dhe euro që kanë sjellur emigrantët në 32 vite në Shqipëri, tashmë diaspora shqiptare falë dhe zhvillimit teknologjisë ka qenë një fenomen i mrekullueshëm për ne sepse ne ishim të izoluar, tashmë mund të komunikojmë me njëri tjetrin dhe kemi krijuar një network
shumë të mirë për të sjellur në vazhdim projektet e bashkëpunimit të shqiptarëve kudo që janë për të reklamuar, për të folur për Shqipërinë. Pra fakti që sot ne kemi një bum të turistëve në Shqipëri nuk është vetëm fal publiciteti që mund të ketë bërë Ministria e Turizmit apo Qeveria Shqiptare apo vetë Kryeministri Rama. Ne kemi një bum të turizmit shqiptar sepse të gjithë shqiptarët që jetojnë në Europë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ambasadorët më të mirë të Shqipërisë dhe ato kanë krijuar shoqëritë e tyre me qytetarët e atyre vendeve ku kanë zgjedhur të jetojnë, flasin për Shqipëri, disa kanë krijuar dhe miqësi, i ftojnë që të vinë në Shqipëri, prandaj po krijohet një efekt domino dhe mendoj që nëse do ketë pak kujdes në nivel qeveritar për ta mirë administruar këtë bum, mendoj që Shqipëria ka ditë shumë të mira dhe të arta përsa i përket turizmit dhe do të kthehet një ndër bazat kryesore të zhvillimit ekonomik të vendit dhe do të jetë edhe një mundësi emancipimi dhe një gëshetim kulturor duke pasuruar akoma më shumë shoqërinë tonë me fenomene perëndimore për duke ruajtur dhe konservuar dhe atë që njihet si identiteti jonë shqiptar, për cilin sigurisht pjesa më e madhe jona është krenare dhe e reklamon pas edhe më dyshje. Qartë, zoti Daci, gjatë diskursit tuaj apo edhe në shkrimin që ju keni publikuar, thoni që diaspora shqiptare po bëhet edhe më fuqishme se vetë Shqipëria. Po çfarë po ndryshon në diasporën shqiptare kur në fakt diaspora nuk ka të drejtë vote në Shqipëri? E drejta e votës është një handicap politik. Sot në vendet më të zhvilluara të botës edhe në vendet ku demokracia ka një traditë të gjatë, politika si thuash është një fenomen i përditshëm social i nivelit të dytë. Niveli i parë është pikërisht përbërja sociale dhe shoqërore aty vendi ose mundësitë e burimeve njerëzore që ka i vend. Nuk mendoj që fakti që emigrantët u është hequr një drejt kushtetuese që duhet theksuar, është një drejt kushtetuese që ata duhet ta kenë, nuk mendoj që i ka penguar që të bëjnë misionin e tyre adedashës dhe patriotik dhe të vazhdojnë të kontribuojnë dhe të jenë ambasadorët më të mirë të Shqipërisë jashtë vendit. Nuk dua të hyj në detajet e shërbimit tonë diplomatik, i cili në fakt është mbetet një model i dështuar, por unë të marrë vetëm rastin Dua Lipa, si cila mund tjetë e bashkëvleshme me të gjithë ambasadorët tonë që paguën nga shteti shqiptar dhe shërben nga shtetit për misionin që e bën Shqipërisë dhe për publicitetin që bën ai Shqipërisë. Pikërisht e rasti këngëtares Dua Lipa, dua të mbetemi zoti Daci. Dua Lipa është era e dytë që rikthehet në Shqipëri gjatë këtij sezoni veror. Çfarë përfaqëson Dua Lipa në fakt për turizmin shqiptar? Dua Lipa përfaqëson dy gjëra, dy këndvështrime. Në këndvështrimin e të qenit shqiptare, që padyshim ajo përfaqëson, siç e kam thënë unë, brezin e artë të diasporës shqiptare. Mos harrojmë që tashmë pothuajse Dua Lipa dhe shumë të tjerë bëjnë pjesë tek ata që kanë lindur pas viteve 90 në vendet perëndimore ku ato jetojnë, edhe fakti që ata e duan Shqipërinë pothuajse dhe më shumë se sa shqiptarët që jetojnë çdo ditë atje, është një gjë shumë e bukur dhe mrekullueshme dhe që duhet vlerësuar. Pra ajo shifet si në thojza si një amerikane, si një angleze që vjen në Shqipëri, por tjetën kohë si një shqiptare e cila e sjell Shqipërinë në Amerikë, në Britani apo në nivel ndërkombëtar. Prandaj unë mendoj që tashmë diaspora shqiptare ka hyrë me një proces mjaft të rëndësishëm zhvillimi, që politika shqiptare nuk mund të ndaloj më hapin e saj, por dhe një të ardhme jo të largët, politika shqiptare në thojze duhet të përgatitet, sepse nga diaspora nuk dalin vetëm këngëtar, nga diaspora nuk dalin vetëm si thuash njerëz të spektaklit, po dalin inxhinier, dalin politolog, dalin studiosë të politikës, dalin jurist, dalin arkitekt, dhe dalin sociolog, së cilët her pas here jo vetëm që e shikojnë vetëm me ngjyra Shqipërinë, por sigurisht që e shikojnë edhe bardhëzi, por duke e rezervuar, duke mos e përcjellë atë bardhëzinë në nivelet e shoqërive ku jetojnë, për shkak të patriotizmit, por që një ditë të bukur politika shqiptare ose ajo klasë politike që ne kemi prodhuar në 32 vite
tranzicion, të mos habite që një ditë do të përballet me element shumë të mirë të diasporës shqiptare, të cilat sigurisht do të kenë edhe vullnetin dhe kurajnë dhe dëshirën për të hyrë në jetën e politike të vendit dhe pse jo dhe për të ndryvuar, për të ndryshuar realitetin dhe për ta bërë akoma më të mirë se sa ç'është. Shqipëria ka plot probleme si shumica e vendeve të Ballkanit ose si shumica e vendeve që për fat keq vazhdojnë të kenë një tranzicion të sërgjatur. Por Shqipëria ka gjëra mjaft bukura, ka edhe tri mjaft të talentuar, ka edhe njerëz që e duan vend, që nuk janë larguar, ka njerëz që rezistojnë çdo ditë me një sistem i cili nuk ju jep meritokraci dhe gardë barabartë për të krijuar një karrierë dinjitoze. Pra Shqipëria ngjan sot, nëse mund t'i bëjmë një fotografi ose një panoramë me Italinë e viteve 60, ku dëshira për të ndryshuar dhe për të pasur një progres në shumë fusha të jetës, përfshirë edhe në mënyrën e konceptimit të jetës familjare ose të komoditeteve familjare ose të konsumimit masës. Besoj që Shqipëria është në këtë periudhë dhe kur një vend ndodhet në një këtë periudhë mes një qasje të vjetër që nuk pranon tren dhe e reja që kërkon në çdo kulm që të hecë me hapat shpejta, me siguri do ketë edhe ndryshime të natyrave sociale, politike dhe ekonomike dhe do të ketë edhe risi të natyrave të tjera, por ajo që na takon ne shqiptarve që jetojmë jashtë ose që kemi zgjedhur të jetojmë jashtë ose që fati na bëri që ne të jetojmë jashtë, nuk do të thotë gjithmonë është gjë pozitive të jetosh jashtë, besoj më shumë është gjë negative të jetosh jashtë larg familjes, larg dheut, kur je jashtë kujton edhe gurët që ke shkelur me këmbë, që kur ke qenë fëmijë dhe baltin që t'jen bërë pisë këpucët, është që ne ta ngrejmë lart nivelin e emrin e Shqipërisë për te dimensioneve politike, për te kakofonisë politike dhe për te diskursit konfliktual politik. Ne duhet bëjmë atë që në takon, të ngrejmë lart ose të vendë pa atë që jemi. Nëse ne vendë pa në mënyrë plotësuese të qeni shqiptar, besoj që kemi bërë misionin më të mirë tonin në vendet ku kemi zgjedhur të jetojmë. Zoti Daci, dua të marr shkas nga ajo që ju thatë pak më parë që Shqipëria ngjan me Italinë e viteve 60. Përveç këngëtares me famë botërore, Dua Lipa në fakt, vendin tonë e ka vizituar edhe kryeministri italiane Giorgia Meloni. Çfarë do të thotë në fakt vizita e saj dhe në veçanti gjatë këtij sezoni veror për Shqipërinë? Po, unë kam cilësuar dhe do të vazhdoj të cilësoj, gjë më e bukur e vizitës Melonit ishte fakti që ajo nuk ishte zyrtare, ishte informale. Dhe kjo ishte herë e parë në 30 vite të tranzicionit shqiptar që një kryeminist, ato pak që kanë ardhur, se s'kanë ardhur shumë në vizitë në Shqipëri nga Italia, mos bënin ato udhëtimin klasik nga aeroporti, rrugë Durrësit, në kryeministrinë, në presidencë, bënin një konferencë për shtypin dhe pastaj largoheshin, dhe nuk e prekni nga afër realitetin ose potencialet e vërteta që ka Shqipëria. Gjorgja Meloni bë pjesë e këto politikanë që për fat keq kryesisht imazhin e Shqipërisë dhe shqiptarëve ka njohur vetëm nëpërmjet mediave, që jo rrallëherë mediat nuk kanë qenë shumë dashamirëse, kanë krijuar stereotipe, stigma, kanë krijuar përgjegjësime, edhe kur rastet ishin të izoluar dhe individuale, për më tepër që emigrantët shqiptare kanë nisur jetën e tyre në Itali jo nga zero, por nga minus zero. Vinin nga një botë e mjerueshme, nga një botë pa liri dhe erdhën në një vend që i mirëpriti dhe shumë shpejt u integruan për si dhe u bën shumë zor. Fakti që Giorgia Meloni bëri këtë vizitë informale dhe qëndroi si një qytetare, si të gjithë qytetarët e tjerë, si gjithë turistët e tjerë, qoftë shqiptarë që janë kthyer nga Italia apo vetë italianët që kanë ardhur në Shqipëri, e bën Giorgia Meloni dhe për shkak formimit të saj të një pothuajse të një ekstremi të djathtë që tashmë po bëhet gjithnjë më moderuar sepse janë konturet e pushtetit dhe të qenit kryeministë që të bëjnë të jeshë moderuar, pra është gjë tjetër ku janë opozitë dhe gjë tjetër ku merr pushtetin. Mendoj që vizita Meloni do të ketë një impakt shumë pozitiv në sallonin e politikës italiane dhe do të hudh bazat për një bashkëpunim që duhet ta kishim merituar me kohë mes Italisë dhe Shqipërisë, por që për shkak të zgjedhjeve të gabuara të politikës shqiptare, kryesisht sidomos në 10 vitet e fundit,
Nuk i është dhënë pesha që meriton Italia në raport me Shqipërinë dhe ne kemi zgjedhur që të merremi më shumë me fqinjet tanë në Ballkanës, të cilat jo vetëm që nuk kanë çart na dhurojnë asgjë, por nuk mund të kalohet më shumë se sa dimension i fqinjësisë mirë. Mos harrojmë që Italia është avokatja më e rëndësishme e Shqipërisë historikisht në procesin e integrimit. Italia është vendi 7 më industrializuar i botës, Italia është vendi mrekullive të turizmit botëror. Nëse dikush më don që Shqipëria po i bën konkurrencë Italisë, kjo është një naivitet ose është një demagogji, sepse Itali nuk e konkuron dot asnjë lloj vendi në botë për shkak të historisë saj, arkeologjisë saj, bukurive natyrore, gjitha me radhë, sepse historia e Italisë nuk nis sot, nis që me Romën e lashtë. Civilizimi italian, kur italianët ishin civilizuar, një pjesë e madhe e Europës veriore konsideroheshin barbar. Kur italianët bënë në kondit civil, një pjesë e madhe e Europës akoma kishin probleme se cilën gjuhë duhet shkruanin. Pra ne nuk konkurojmë dot Italinë, por ne mund të mësojmë shumë nga Italia dhe bashkëpunimi në nivellet e duha makroekonomik mes Italisë dhe Shqipërisë do të sjellë një zhvillim shumë pozitiv, sidomos në Shqipëri. Mos harrojmë që kontributi i Italisë është mjaft i rëndësishëm, jo vetëm për sa i përket çështjeve të zhvillimeve makroekonomike. Ekselenca italiane e sipërmarrjes italiane është më të mira në botë, sidomos në ndërtim dhe në inxhinieri. Por Italia mund t'japë kontribute shumë të rëndësishme dhe në proceset e mëdhaja që ka hyrë tashmë Shqipëria për sa i përket sigurisë, rendit, luftës ndaj trafiqeve ndërkombëtare, luftës ndaj trafiqeve të lëndëve narkotike, gjitha ose për mos themi dhe pastaj nëse ka në gjenezën e saj dhe forma të organizimit të mafios që Italia është më specializuar në botë për shkak se ka pasur një fenomen të tillë dhe ka bërë një luftë fort në 50 ditët e fundit, ku në të gjitha rastet pothuajse shteti italian ka dalë fitues dhe fenomene të tilla kanë dalë humbëse. Zoti Daci, po. Po, mbaroni. Prandaj unë mendoj që është një vizitë e vonuar e Giorgia Melonit, por si sot populli më mirë von se sa kur, dhe shpresoj dhe uroj që tjetë hapi parë për ndërtuar një urë dinjitos dhe ashtu si që meritojnë të dy vendet përsa i përket investimeve dhe zhvillimeve reciproke ekonomike. Zoti Daci, ju vetë jetoni në Itali, si e kanë përcaktuar mediat atje vizitën e Melonit në Vlorë? Italia, pavarësisht se kryeministri Rama ju shmang pyetjes që kur i bëtë në lidhje me ideologjinë duke thënë që Meloni është një djathtë, ju jeni një majtë. Në fakt, ndarja ideologjike në Itali është akoma shumë e fortë. Majta dhe djathta është një ndarje e thellë sociologjike e cila nuk përfshin vetëm nivelin politik, por pothuajse përfshin të gjithë shoqërinë. Pra që nga gazetarët, mediat që janë në Itali, profesionistët e gjitha me radhë, vazhdojnë kenë atë psikozën e trashëgimisë familjare si të majta po të djathtë. Pashë e realizova dhe tek Messaggero një artikull që si thosh hutë poshtë idejë që turizmi në Shqipëri nuk është ashtu si duket, ka dhe çmime të larta e gjitha me radhë. Prandaj duke marrë shkasë edhe nga pagesa e faturës turizmit italian që u larguan, i cila si ka thënë vetë Meloni është bërë nga buxheti i saj personal, ka krijuar dilema nga ato media të cilat janë kryesisht majta që profesion të majtën italiane dhe si thua përdorin këto lloj indicie ose këto lloj rastesh për ta sulmuar politikisht, por nuk është se do të ketë ndonjë efekt më sepse e djatha ka një shumis të qëndrueshme të fortë dhe e majta vazhdon të ketë regres për sa i përket elektoratit, ndoshta edhe për shkak të trashëgimisë politike që ka pasur dhe asaj që ajo ka përfaqësuar në kaluar. Mendoj që shumica italianëve janë kurioz që të dinë se çfarë mendon Giorgia Meloni, por më shumë besoj që jemi ne si emigrantë që jetojmë në Itali dhe vetë shqiptarët që të dim eksperiencën e saj dhe si e ka parë ajo Shqipërinë nga afër si një qytetar i lirë që ka vendosur të kaloj 3 ditë pushime me një rezidencë qeveritare ose që mund ta kishte bërë dhe me një rezidencë qeveritare, por kjo besoj është për shkak të protokollit të sigurisë. Është jemi shumë interesant dhe si thosh mi presim një intervistë të tillë, me siguri nuk është prioritet absolut një gjë të tillë, por që në ditët në muajt e vazhdim besoj që diskursi Giorgia Melonit do të ndryshoj kundrejt shqiptarëve dhe Shqipërisë
Nuk duhet të harrojmë se kur kemi ardhur, unë kam ardhur në 2004 me studime, kishte pothuajse 20 vite emigracioni shqiptar në Itali. Dhe kur kam ardhur në 2004, kishte akoma nga ta italian që na bënin pyetje të tilla, a ka celular në Shqipëri, a keni makina në Shqipëri, dukeshim një vend i botës së tretë, edhe pse ndodheshim përballë tyre i ndar nga një ide dhe që s'kishin asnjë lloj informacioni për ne. Dhe nuk duhet ta exageroj, por doshta mu ta kenë konsideruar dhe në thojza dhe njerëz me bish. Tashmë është vërtetuar që ne jemi europian, si gjithë europianët, dhe doshta kemi më shumë dëshirë se sa vetë europianët për të heshtur përpara dhe kemi bërë ndryshime galopante paktën në 20 vitet e fundit dhe kjo është merit e kryesisht të shqiptarëve, jo në nivel qeveritar. Pra është merita e emigrantëve kanë sjellë është paratë e tyre të marra në imigracion dhe i kanë vendosur që të investojnë në Shqipëri duke transformuar Shqipërinë në një vend gjithnjëherë më mikpritës dhe me një stil gjithnjëherë më perëndimor për sa i përket cilësisë së shërbimeve dhe komoditeteve që kërkohen në periudhën e verës, domos në periudhën e sezonit veror plazhit. Zoti Daci, edhe diçka të fundit duhet të marr shkas në fakt nga incidenti që ndodhi në Berat ku turistët italianë ikën pa paguar faturën, sot kanë reaguar pronarët e kësaj bujtine duke e cilësuar në fakt gjestin e kryeministres Meloni duke paguar faturën si dinjitos. Jam kurios të di si është komentuar nga mediat në Itali gjesti i Melonit apo nga opozita italiane. Po, opozita pra e ka sulmuar duke kërkuar shpjegime me cilat para e ka paguetur këtë, dhe më thonë, sepse ishte ideja që nëse është paguetur me bugjetin e ambasadës ose me bugjetin italian. Dhe vetë Meloni ka bërë një reagim duke treguar që ajo është bërë nga të ardhurat e mia, legjitime pagesa, pra nuk ka lidhje taksat paguesit italian. Unë mendoj që ky fenomen u egzagjerua paksa, sepse gjërat e tilla ndodhin në çdo vend të botës, mund të kenë qenë katër të rinj, pa e kanë menduar ashtu në atë moment, janë larguar, ka ndodhur dhe në Itali edhe me emigrantët, jo vetëm shqiptar, por edhe me turistët që vijnë këtu. Mendoj që u egzagjerua paksa dhe reagimi i presidentes Meloni më duk paksa i egzagjeruar. I dhanë shumë rëndësi një fenomeni kretë parënsishëm përsa i përket një sezoni mjaftë mirë turistik që tashmë po e gëzon Shqipëria. Mendoj që u egzagjerua dhe u stigmatizuan shumë ato katër persona, sigurisht që kanë gabuar, që nuk e kanë paguar, por janë fenomene që ndodhin edhe në shoqëritë më të zhvilluara të botës, edhe në demokracitë më të pjekura, pra nuk duhet të ishte bërë, më shumë objekt duhet të ishte vizita e Melonit në vetvete, çfarë mendon ajo për Shqipërinë pasi e udhëtoi drejt Shqipërisë, si e gjeti Shqipërinë ajo përveç asaj që kishte dëgjuar në 30 vite, dhe kush janë intereset konkrete të Italisë për investime. Këto do të ishin gjërat kryesore të cilat në fakt kanë mbetur një mister, dhe misteri mbeti për faktin që vetë vizita nuk ishte zyrtare, por ishte informale dhe nuk ishte një konferencë për shtyp për ta deklaruar një gjë të tillë. Zoti Daci, ju falenderoj që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë në Raport Televizion. Ju falenderoj dhe juve gjithmonë për mundësinë që më jepni dhe kush është me pushime, ju uroj pushime të mbarë në bregdetin tonë mrekullueshëm apo në malet e mrekullueshme të Shqipërisë. Faleminderit Zoti Daci.